Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vazhdojmë me serialin e derseve nga Imam Nevaviu, nga Imam Dhahabiu rahimahullahu ta'ala, të cilët janë mëkatet e mëdha. Pra prej mëkateve të mëdha kemi marrë me radhë, tash kemi arritur një mëkat prej mëkateve të mëdha, që është një mëkat ku e ka kapur umetin tonë në përgjithësi. Ai mëkati i madh prej mëkateve është pra mospërfillja e prindrit. Mospërfillja e prindërve që e ka kap shumicën e muslimanëve në tërë botën e sidomos në vendet tona, po ashtu edhe në vendet ku më tepër praktikohet pra Islami. Allahu subhanahu wa taala në shumë ajete dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në shumë hadithe na ka treguar vlerën, madhërinë e prindërve dhe respektin e madh ndaj prindërve që e ka cekur Allahu subhanahu wa taala, po ashtu edhe e ka cekur damin e madh të cilit është mos përfile e prindërve apo mos respektimi i prindërve, ku Allahu subhanahu wa ta'ala në një ajet të Kur'anit thot: "Wa wassal insana biwalidayni husna", Allahu e urdhëroi njeriu që të jetë bamirës ndaj prindërve të tyre. Karrane do të thot Allahu subhanahu wa ta'ala e krahasoi adhurimin e tij ndaj bamirës ndaj prindërve të tyre. Pastaj Allahu subhanahu wa ta'ala "Wa wassal insana biwalidayni husna", Allahu subhanahu wa ta'ala e porositi njeriu që të jetë bamirës ndaj prindërve të tyre. Po ashtu Allahu subhanahu wa ta'ala në ajet të prem, në urdhër të prem tha: "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana". Allahu subhanahu wa ta'ala tha, Allahu ka dhënë urdhër të prem: "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah", që mos të adhurohet askush tjetër por pos Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe tha: "Wa bil walidayni ihsana", dhe të bësh i mirë, të bëhesh bamirës, të sjellësh me mirësi ndaj prindërve. Pra e krahasoi Allahu subhanahu wa ta'ala adhurimin e tij, te cila është elementi kryesor që Allahu subhanahu wa ta'ala i krijoi njerëzit në këtë rrugën toksor. Qëllimi kryesor thot: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun", nuk i krijova xhinët edhe njerëz përpos se të më adhurojnë mua. Pra adhurimi Allahu subhanahu wa ta'ala është kryesori qëllimi në ekzistencën në tokë, por Allahu subhanahu wa ta'ala duke tregu mirësinë, bamirësinë, duke tregu madhërinë e respektit të prindërve, e krahasoi me adhurimin e Allahut, çka tha: "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah", Allahu ka dhënë gjykim të prerë, ka urdhëruar që të adhurohet vetëm se Allahu subhanahu wa ta'ala, "wa bil walidayni ihsana", dhe të jenë bamirës ndaj prindërve të tyre. Kjo tregon madhërinë e respektit që Allahu subhanahu wa ta'ala i ka obliguar besimtarët. Po ashtu Allahu subhanahu wa ta'ala që e ka cekur mëkati më i madh në rrezullin toksor që bëhet. Mëkati më i keq, padrejtësia më e madhe në rrezullin toksor çka është? Është shirku, është ti shoqërosh Allahu subhanahu wa ta'ala në adhurimin e tij shok, ku Allahu azza wa jalla në ajet tjetër e ka pru shirkun, e ka krahasu me respektin e prindërve. Pra ti nëse nuk e respekton, siç ka thënë Abdullah ibn Abbas, nëse nuk e respekton Allahun, atëherë nuk e ke respektu as prindrit tu. Për ata Allahu subhanahu wa taala thot: "Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a", adhuroni Allahun subhanahu wa taala dhe mos i shoqëroni asnjë send, asgjë Allahu subhanahu wa taala përpos Allahut. "Wa bil walidayni ihsana", dhe bëhuni bamirës ndaj prindërve të juaj. Pra shirku i cili është prej mëkateve më të mëdha, nëse ti i bën shirk Allahut, atëherë përgjithmonë je në xhehenem. Atëherë asnjëherë tobja jote nuk pranohet dhe asnjëherë nuk del ti prej xhehenemit. Pra je përgjithmonë duke tregu rrezikun e mas. Ai i cili i bën shirk Allahut subhanahu wa taala është njësoj i sikur ai i cili nuk i respekton prindërit e tij. Pra e ka krahasuar me tregu vlerën e madhe e respektit dhe po ashtu dëmin e madh dhe rrezikun e madh ai i cili nuk i përfill pra prindërit e tyre. Po ashtu Allahu subhanahu wa taala tregon Imam Kurtubiu rahimahullahu taala, njëri prej mufesirinëve të mëdhej të tefsirit, thot Allahu subhanahu wa taala pasi që e ka cek tauhidin, njohshmërinë e Allahut, dhe pasi që e ka cekur shirkun e cila është e kundërta e tauhidit, thot e ka cekur pastaj çka ka thonë: "Wa bil walidayni ihsana", dhe me prindërit e tuaj bëhuni bamirës, pra respektojni ata, për me tregu madhërinë që Allahu subhanahu wa taala ja u ka bërë obligim besimtarëve muslimanëve që të adhurohet vetëm sa Allahu, po pastaj dhe të respektohet prindërit. Ju e dini një person jemenas ku ka jetu në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.
ku ka qenë prej besimtarve dallum, që shkaku i vetëm ka qenë që nuk është taku me pejgamberin alayhi salatu wasalam, ka qenë respektimi i prindërve. E ka pranuar Islamin në kohën e pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe ka qenë prej besimtarve dallum, ka qenë një menas, por se ne si e dim se për të qenë sahabi duhet me qenë musliman me dëshmu shahadetin dhe me qenë që e ka pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Sa ai i cili e ka dëshmu shahadetin dhe nuk e ka pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, atëherë ky është tabein, nuk është sahabi. E ky do të thotë ky njeriu i zgjedhur prej tabeinëve më të mëdhenj, i cili është Uwais al-Qarni. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i jep një vasiet Ebu Bekrit dhe Omerit, njerëzve më të zgjedhur pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çka ju thot pejgamberi alaihi salatu wasalam? Në Yemen gjendet një person i cili quhet Uwais al-Qarni. Allahu subhanahu wa taala e ka shëru prej një smundit që e ka pas al-baras, ku krejt trupi i tij, lëkura e tij është shndruar në lëkurë të bardhë, ku Allahu subhanahu wa taala thot me duan e tij e ka shëru, por pas sa një derhem apo sa një, domethënë një rrotull e vogël e derhemit, nuk e ka shëruar, pra krejt trupi i tij është i shëruar. Shkaku ka thonë se Allahu subhanahu wa taala ja pranon duan atine. Edhe shkaku i pranimit duas kana barran bi ummi, ishte shumë bëmirë si madh ndaj nënës së tij. Pra shkaku se ishte bëmirës ndaj nënës së tij, Allahu subhanahu wa taala ja pranoi duan, dhe jo me kaç. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i porositi di njerëz më të zgjedhur, Ebu Bekrin dhe Omerin. Çka ju tha? I tha, nëse e takoni atë person Uwais al-Qarni, kërkojni prej Uwais al-Qarnit që të bën dua, se duaja ti nuk i kthehet prap. Kujna? Ebu Bekrit dhe Omerit radhiyallahu anhu. Çka ishte qëllimi i këtë kësaj? Qëllimi i këtë kësaj ishte se ishte barran bi ummihi, ishte bëmirës ndaj nënës së tij. Pra nëse njeriu është bëmirës ndaj nënës së tij, është shkak që Allahu subhanahu wa taala për t'ia pranuar dhe duajën muslimanit. Po ashtu Allahu subhanahu wa taala e ka krahasuar falinderimin e tij dhe duan dhe faljen e tij me faljen e prindërve, ku thot Allahu subhanahu wa taala wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira, dhe thuaj o Zot më mëshiro mua ashtu siç më edukuan dhe më këshilluan prindërit e mi kur unë isha i vogël. Po ashtu një ndër tabeinët e mëdhej, i cili është quajtur Hasan al-Basriu, i cili ka qenë prej dietarëve të mëdhej të hadithit, që njerëzit e kanë pëlqyer shumë dhe fjalët e tij ka qenë fjalë diamanti, fjalë briljanti, që shpesh kur ka folë nëpër mexhliset e tij kanë thonë se ti vetmi person nga tabeinët që ju përngjan haditheve të pejgamberit alayhis salatu wasalam, pra është Hasan al-Basriu. Që ky dietar i madh Hasan al-Basriu ishte shumë respektues ndaj nanës së tij. Dhe në kohën kur i vdiq nana e tij, qajti atë shumë sa që edhe nxënësat e tij u habitën me sjelljen e hoxhës, dhe i tha njëri nga studentat, tha o hoxh, sikur shembulli yt, ti do të më qenë njeriu më sabërli ndaj nanës kur ti vdes nana. Ti je njeriu i cili ke dituri të mëdha dhe ke sjellje të mëdha, po të shoh një qajt me, tha o ti studenti im, o ti talebe, nuk jam tu qajtën për vdekjen, se nuk jam në kundërshtim me gjykimin e Allahut. Jam i kënaqur, domethënë, me gjykimin e Allahut, por një sen për një gjë jam të qajt, se nana ime sa ishte gjallë, ishte një derë për derëve të xhenetit hapur. Me vdekjen e nanës time, mu mbyll ajo dera e derëve për derëve të xhenetit. Do të thotë jam të qajt se mu mbyll një derë për derëve të xhenetit, dhe nuk jam të qajt për vdekjen, se vdekjen Allahu subhanahu wa taala e ka caktuar dhe askush nuk mund ta anon apo ta tërheq. Pastaj Allahu subhanahu wa taala ka pruar argumente të prehta për respektimin e prindërve dhe ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se mos përfillja e prindërve dhe mos shoqërimi i prindërve me sjellje të mirë ke një mëkat dhe një dëm shumë të madh. Ku thot Allahu subhanahu wa taala wa wassayna al-insana biwalidayhi husna, dhe ne e porositëm njeriu që të jetë bëmirës ndaj prindërve të tyre. Wa hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, nëna e tij e barti lodhje pas lodhje, bar pas bare, vështërsi pas vështërsive. Allahu subhanahu wa taala detajisht i cekta në Kur'an.
me tregu se me të vërtet e ka një vlerë të madhe prindrit, e sidomos nana, ku thot fa hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, Allahu subhanahu wa taala thot e barti nana e tij vështërsi pas vështërsie. Wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amain, dhe pastaj i dha qumsh 2 vjet. Ani shkur li, pastaj Allahu subhanahu wa taala e krahasoi falinderimin e Allahut me falinderimin ndaj prindërve. Tha pastaj ani shkur li që të më falenderojnë mua, ani shkur li wali walidejke që të falenderojsh Allahun dhe prindrit tuaj. O bil walidejne ileje el masir, dhe tek Allahu subhanahu wa taala është kthimi. Për atë Allahu subhanahu wa taala ka tregu detajisht respekti i prindërve ka një grad apo një pozitë të madhe në Islam, në dinën tonë të madh të Islamit, respektimi i prindërve. Po ashtu thot Allahu subhanahu wa taala, falënderimi i Allahut bëhet duke falënderimi i prindërve bëhet duke falëndruar Allahun subhanahu wa taala, pra i ka krahasuar mes falënderimit të Allahut dhe mes falënderimit të prindërve. Po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith tjetër thot inna Allah harrama aleikum uququl ummahat, Allahu subhanahu wa taala e ka bu haram, e ka ndaluar që ju mos përfillen e nanave. Për atë, do të thot mos respektimi i prindërve, mos përfillja e prindërve është një mëkat prej mëkateve të mëdha. Ku tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ala unabbiukum bi akbaril kabair, atë ju tregoj për disa mëkate që janë shumë të mëdha për mëkateve shkatruese. Çka tha? El ishraku billah, tha ti bësh shirk Allahut, që është mëkati më i madh. Tha pastaj uququl walidain, dhe mos përfillja e prindërve. E tregon një rast ku muslimanët kanë arritur deri në këtë grad. Pse është një prej mëkateve të mëdha dhe pse e ka cikur autori duke u përhapur në përvendet e shumta të muslimanëve, ku i braktisin nanat dhe babët e tyre, nuk i shoqërojnë, nuk i vizitojnë derisa arrin do të thot në ndjekjen e Evropës, në ndjekjen e perëndimit, ku në vërtet do të thot muslimanët kanë filluar që t'i ndjekin ata. Tregon një rast të cilat ka ndodhur në vendet prej vendeve të arabe. Thot djali i cili ka dashur që ta lën nonën e tij se është martu, dhe tash i ka pengu nona e tij në shtëpi. Ka dashur ta largon, por nuk ka ditë se si ta largon. Thotë e ka marr nonën e tij, e ka hip në kerr dhe e ka çu me një vend prej afër detit. Dhe e ka ul mbregdet, e ka prur një ushqim diçka, edhe ja ka shkruajt një letër, edhe ja ka lënë atë letrën në dorë. Nona e vet plak edhe nuk ka ditë lexoje. Edhe pastaj çka ndodh, e lën djali i tij dhe largohet me kerr. I thot nonës i kam do punë dhe do të kthejna, por realiteta nuk e ka pas të kthehet. E ka lënë nonën e tij. Thot këtë njerëzit kalojnë e shohin se një plak po rin rreth bregdetit dhe askush nuk po i fol. E shohin disa persona se një kohë gjatë derisa ka perëndimi i diellit. Dhe i afrohet një njeri i thot, oj ti hall, oj ti plak, a ke ndonjë nevojë? Po të shoh që je vetëm, thot jo, thot djali jem do të kthehet. Thot më ka thonë që do të kthehet. E çka i ki atë letër në dorë? Ka thonë jo, ma ka thonë djali jem. Thot a ka mundësi ta lexoj, ndoshta është numri i djalit tan, ndoshta ka diçka. Kur thot pastaj pas një debati do të thot nona vet dakordohu që t'i jap letrën ta lexon. Ha e dini vllazni çka lexon atë letër? Thot kush e gjen këtë plakën e çon e ta merr në domun e ta çon. Kush e gjen këtë plakën e humbur, ne ta merr ne ta çon ku të shtëpia e pleqve, ata ku i këshirin shtëpi, domethënë në domin e pleqve. Do të thotë çka Allahu subhanahu wa taala argumente të shumta ka pru për ta njerëzit, për ata thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam akbarul kabair ala unabbiukum bi akbaril kabair, aty t'jagoj për mëkateve më të mëdha, për mëkateve shkatruese. Çka ka thonë njëna prej saj, ishraku billah, ti bësh Allahut shok ortak në adhurim, që është për mëkateve shumë të mëdha, wa uququl walidain, dhe më një herë pas asaj e ka pru dhe mos përfilljen e prindërve. Pra mos përfilljen e prindërve, që është prej mëkateve të mëdha. Po ashtu Allahu subhanahu wa taala lëre që për muslimanin i cili i ka prindrit e tij musliman, që i ka prindërit e tij të cilët falen, të cilët adhurojnë Allahun subhanahu wa taala, për atë ka pru argumente shumë, po megjithatë Allahu subhanahu wa taala i ka këshilluar muslimanët nëse edhe prindërit e tyre i kanë pabesimtar, nëse edhe prindërit e tyre i kanë qafira, nëse edhe jo vetëm se i kanë qafira,
Nëse edhe ata e kundërshtojnë fejnë Allahut, nëse edhe ata e kundërshtojnë dinin e Allahut, për ata Allahu subhanahu wa taala çka thot? Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm fala tuti'huma. Allahu subhanahu wa taala thot, nëse ata prindrit e tu të dytë mundohen që të shtin ti në shirk, në kufër, në fejnë atyre, jo që ata janë qafira, jo që ata janë jashtë dinit, por ata mundohen, përpiqen ti se me shtin shirk, fala tuti'huma. Allahu thot, mos i respekton në shirku, në atë fejnë që të thririn ata. Por çka thot? Me kaç leni wa sahibhuma fi dunya ma'rufa, dhe shoqërojnë në këtë dunjë me një shoqëri të mirë dhe me fjalë të mira. Thot subhanallahu, thot kia jeti ka zbrit për Sa'd ibn Abi Waqqasin. Sa'd ibn Abi Waqqasi ka qenë njëri nga sahabët prej 10 të përgëzuar me xhenet. Kur e pranon Islamin Sa'd ibn Abi Waqqasi, dhe nona e tij e merr vesh se Sa'd ibn Waqqasi ka pranuar Islamin, ki ka qenë edhe në xahiliet, edhe në kohën e ignorancës, në kohën e shirkut, ka qenë respektues i madh i nanës. Dhe kur e ka kuptuar nana e tij se ki e ka ndru fen dhe ka hin fen e Muhamedit, atër shka ndodh, thot nana e tij, thot e vetmja mënyrë për me tërheqen këta për këti feje, për kësaj feje, është se unë do të thot për dashurisë time çka e ka, do të largohet nga kjo, do të heqet dorë nga kjo feja. Edhe i thot me nanën, ti e din se çka e kam dashurinë të madhe dhe ti çka e ke respektin dhe dashurinë të madhe ndaj meje. Nëse ti vazhdon në atë fejen dhe nuk tërheq dorë, atëherë unë nuk do të ha, nuk do të pi derisa të vdes. I këshillon me të mirë, nuk ka asnjë rrugdalje. Pastaj shka ndodh, i bën një ditë apo 2 ditë dhe i shkoj i thot nanës vet, oj nana ime, jam të umërzit për tije se ti nuk je tu hangër dhe nuk je tu pije. Por se, wallahi, me di se i kije 100 shpirta, edhe dalin një pas një, unë nuk tërheqi dorë prej fejes. Dhe thot, unë do të këmgullin këtë fejnë, në këtë dinin, vetëm se dashuria jote është e madhe tek unë, por edhe pse ti do të thot mundoho që të nxjerrish prej fejes, unë nuk do të dal nga kjo feja për ata ha dhe pi. Dhe filloi thot nana e tij të hajë të pije, atëherë zbriti kia ajeti wa in jahadaka, nëse ata të luftojnë apo mundohen, përpiqen an tushrike, që të bësh ti shirk, fala tuti'huma, mos i respekto ata, wa sahibhuma fi dunya ma'rufa, dhe shoqëroj ata në këtë dunjë me një shoqërim të mirë, do të thotë banu bamirës i tyre, edhe nëse ata nuk janë, do të thotë besimtar, por para mendoje nëse ata janë musliman, nëse ata e besojnë Allahun, nëse ata janë, do të thonë, në fejen të cilët je edhe ti prej fejes së tyre. Po ashtu Allahu subhanahu wa ta'ala ka treguar se khajri, se çelësat e khajrit dhe çelësat e mirësisë, bereqetit në këtë dunjë është në respektimin e prindërve. Për ata pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, që e transmeton hadithin Ebu Hurera radhiyallahu anhu, që shkaku i personit për të hyrë në xhenet është respektimi i prindërve. Tha, ragima an thumma ragima an thumma ragima an. E përdori 3 herë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha është i larguar prej mëshirës së Allahut, është i nënçmuar dhe i poshtruar dhe i larguar nga mëshira e Allahut. 3 herë ceki pejgamberi alayhi salatu wasalam, i than sahabijut, qila man ya rasulullah, për kë e ke qëllimin, oj dërguari i Allahut, që është i nënçmuar dhe që është i larguar nga mëshira e Allahut? Tha pejgamberi alayhi salatu wasalam, man adraka walidayhi inda al-kibar ahaduhuma aw kilahuma falan yadkhul al-janna. Thot, qofti poshtruar, qofti i larguar prej mëshirës së Allahut, ai i cili arrit prindrit e tyre ku në pleqëri. Pse në pleqëri? Për shkak se në pleqëri kanë më tepër nevojë sa ata kur janë në rini, thot në pleqni, do të thonë në pleqni të shtyr, indal kibari ahaduhuma, njëri nga ta, nanën apo babën, au kilahuma, apo të ditë nga ta, falam yadkhulil janna, dhe nuk janë bërë shkak ata për ta futur në xhenet. Do të thot, respekti i prindërve është çelësi i hajrit, respekti i prindërve është shkak për të futur në xhenet. Për ata e ka cek për jamësëm 3 herë është i largu prej mëshirës Allahut, a i cili e takon njëri nga të dytë apo të dytë dhe nuk është bë shkak respekti i ti, bëmirësia i ti, që të futet ai në xhenet. Pra kjo është një prej, do të thot, prej kërcënimeve që i kërcënohet një personit i cili me hub xhenetin, që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot birrul fi wasatil janna, respektimi i nanës dhe i babës është
një derë prej derëve të mesme të xhenetit. Ne dimi se një është dera e namazit, dera e xhihadit, dera e sadakajës, dera rejane e agjerimit, edhe një derë prej derëve të xhenetit është ka respekti i prindërve, do të thotë një derë prej derëve të xhenetit. Për ata ka thonë se një derë prej derëve e mesmja e derë të xhenetit është respekti i prindërve. Për ata një vend nga Kina, domethënë në Kinë, ka qenë adet apo zakon i një fshatit prej fshatrave ku kanë arritur në pleçni prindrit ative, në pleçni të thellë, e kanë pas zakon tradit të marrin prindrit e tyre, babën apo nonën në pleçri të mëdha dhe i kanë lënë një kodër. Dhe ata kanë ndru jetë ashtu. Thot një ditë prej ditëve e merr njëri prej tyre e merr babën e vet dhe e çon në kodër. Kur e zbret një vend prej vendeve, fillon qaje. I thot, o baba jem, pse po qan? Kjo është tradita jon. Dhe ne kena pas gjysh pas gjyshi. Do thot, gjysh pas gjyshi e kena pas këtë milon. Pse po mërzitesh? Thot, a ka mundësi të mlojsh pak ma lart, një vend tjetër? Thot, çka ka dallim o baba jem? A këtu apo atje? Thot, fillova të qaj, thot, jo që kime mlon, po më përkujtu kur isha i ri e mora baban tem dhe lash në çket vend këtu. Do thonë, këtë vend ku e të mlon ti, për ata thash, largon pak ma larg. Dhe kjo çka do të tregon kjo? Se pastaj dhe u vetdisu ai, se vërtet nëse ki do ta bën këtë vepër, atëherë dhe fëmijët e tij kur do të rriten, do të arritin këtë gradë sikur ka arrit ki. Për ata birru abaakum tabarru abnaakum. Silluni mirë me prindrit e juaj që të sillen mirë edhe fëmijët e juaj. Se fëmijët e shikojnë çish bën nana dhe baba, çish sillet me gjyshin dhe babgjishin, mundohen sillen edhe fëmijët, se ata janë inqizojnë. Edhe nëse ti do të thot nuk je bëmirës, nuk i përfill prindrit, i sillesh keq me prindrit, e ngrit zonin dhe prindrëve, dije se edhe fëmijët e tu nesër nuk kanë me të përfill, edhe ata do ta ngritin zonin, edhe ata do të jenë, do të thot të vrash ndaj sjelljes tuaj, pse se ti ke qenë i vrash ndaj sjelljes së prindërve. Tregon një musliman i cili më ka tregu personalisht, thot kur erdha thot prej gurbetit dhe u ktheva thot në shtëpinë time, thot nonën time thot e përçafova dhe pastaj e disha që nona ime ka problem me dhimbjen e këmbëve. Edhe thot fillova thot ja bëj një masazh këmbëve që ti lirohen pak dhe mos kese dhimbje. Thot pasi që ja bun atë masazhin dhe u ndala, djali jem thot ishte i vogël, edhe më shikoi tha o bab kur ki mun plak? E këshira thash pse be djal do mun plak, un jam alo i ri, nuk jam plak. Tha duçi të plakun dhe ti masirati kom si jam masirati nenës. Do të thotë çka se nëse ti bën bëmirësi, atëherë prindët e tu mundohen edhe ata me qenë bëmirës ndaj te ashtu siç i bëhesh ti bëmirës pra ndaj prindërve të tu. Po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i dha përparësi respektimit të prindërve para një urdhit të madh, një ibadetit të madh që është xhihadi. Për ata një prej sahabive shkoi tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i tha pejgamberit alaihi salatu wasalam, unë ta kum dhon bejen ti besën që do të marr me ti pjesë në hijret, do të marr pjesë me ti në luftë, derisa ta arriti shpërblimin e Allahut subhanahu wa taala. Atëherë pejgamberi alayhi salatu wasalam i tha hal min walidika hayyun, a ki ndonjë prej prindërve gjallë? I tha po. Tha pejgamberi alayhi salatu wasalam, shko ktheu ta ata, sillu mirë me ata, do ta arriti shpërblimin e hijretit dhe shpërblimin e xhihadit. Pashtu i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një person tjetër i cili mori leje me pejgamberin alayhi salam dhe u shkruajt në luftë që të shkon një luftë prej luftave. Pastaj i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja rajulun fasta'dhana fil jihad, e kërkoi që të bëje xhihad me pejgamberin alayhi salatu wasalam. I tha pejgamberi alayhi salatu wasalam a hayyun walidak, a janë gjallë prindrit tuaj? I tha personi po. Tha fa fihi ma fajahid, shko tek ta dhe bën xhihad me ta. Do të thotë shpërblimi jot, xhihadi jot është në respektimin e prindërve, për me tregu vlerën e madhe që e ka respektimi i prindërve. Po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka tregu se kënaqësia e Allahut
është në kënaqësinë e prindërve. Për ata pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thon: "Rida rabb fi rida alwalidain", kënaqësia e Allahut është në kënaqësinë e prindërve. Pra nëse baba dhe nana, nëse di prindërit tu janë të kënaqur, dije se Allahu subhanahu wa taala është i kënaqur me ti. Sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka thot? "Rida rabb fi rida alwalidain", kënaqësia e Allahut është në kënaqësinë e prindërve të tu. Pastaj tha wa sakhata ar-rabb fi sakhata al-walidain, dhe hidhrimi i Allahut është në hidhrimin e prindërve. Pastaj tha pejgamberi alayhi salatu wasalam: "La'ana Allahu man la'ana al-walidain", Allahu i ka mallku ata persona të cilët i mallkojnë prindërit e tyre. Do të thonë, ai i cili nuk sillet mirë, Allahu subhanahu wa taala është i kënaqur me ta. Nëse ai njeri është i hidhur me prindërit e tij, apo sillet keq, atëherë Allahu është i hidhur. Nëse ai mallkon, edhe Allahu i mallkon ata të cilët i mallkojnë prindërit e tyre. Për atë thot një dietar i madh i hadithit, thot duke qenë thot në prezencën e studentave të shumt, të cilët ish dietar i njohur dhe me famë të madhe, dhe duke shpjeguar thot në dersin e tij erdh nona e tij dhe e thriti me emër. Edhe thot ju me emrin e tij, të cilën e ka po me emër sikur domethën fëmijës vogël. Ec këtu o djalo. Edhe tha si ke, e msheli librin e tij, i msheli dersin, edhe u ngriti dhe tha urdhroi nana ime. Tha merri këtë grunin dhe shko ushqej pulat. Para në çfarë pune. Ama jo që diçka, po respekti i prindërve. Thot e mbylli, shkoi ti ushqej, e kryti dhe erdh ja filloi dersit përsëri. A e paksoj respektin e këtij, a e paksoj pozitin e këtij? Jo, por po se e ngriti, se e ka kuptuar se prej adhurimeve të mëdha është respekti i prindërve dhe është ngrit dhe e ka bërë këtë vepër vetëm se për ta kënaqur Allahun subhanahu wa taala, e ka ditë se kënaqësia e Allahut është në kënaqësinë e prindërve e sidomos në kënaqësinë e nanës. Pastaj thot Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu, thot e pyeta pejgamberin sallallahu alaihi wasallam: "Ayul a'mali ahabbu ila Allah?" O i dërguari i Allahut, cilët vepra janë më të dashura tek Allahu subhanahu wa taala? Tha pejgamberi alayhi salatu wasalam: "As-salatu ala waqtiha", tha namazi në kohën e saj. Pastaj thash thumë pastaj cila? Tha pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Birrul walidain", tha respekti i prindërve. Pastaj e theta, pastaj tha shka i dërguari i Allahut? Tha pastaj el jihadu fi sabilillah, pastaj jihadi në rrugën e Allahut. Do të thotë i dha një herë namazin në kohën e vet, që është obligative që të falet namazin. Inna salata kana ala almu'minina kitaban mawquta, vërtet namazi për besimtarin është në kohën e caktuar. Thot pejgamberi sa vepra më e mirë është ta falësh namazin në kohën e duhur. Pastaj çka? Pastaj tha respektimi i prindërve. Pastaj cila? Pastaj jihadi në rrugt të Allahut subhanahu wa taala, për të treguar vlerën e madhe që e ka respektimi i prindërve. Po ashtu do të thotë tregohet një rast se vërtet njeriu ka ndonjëherë i bën do gabime dhe bjen në jo respektimin e prindërve duke ndryshu koha. Njeriu ndoshta kur është në fëmijëri pa nonën e vet nuk ndahet. Ndoshta mës me qenë nona e vet në prezent, ndoshta qanë tanë ditë derisa të vjere. Po kur të rritet dhe ndryshojnë disa sende dhe vjen pastaj dhe martohet, fillon që të jep përparësi bashkëshortës vet para nonës së tij. Edhe se subhanallah, respekti është këtë nonën e kundërt. Shumë njerëzi ja kthejnë shpinën nonës, e respektojnë bashkëshortën duke menduar se xheneti janë në kënd të gruas. Përkundrazi xheneti janë në kënd të nonës. Dhe se me respektu nonën, nëse më ja kthi shpinën gruas nëse ka nevojë, për shkak se nona ka përparësi para bashkëshortës, ai shkon domethënë ja kthen shpinën nonës, e respekton gruan. E kur të kthen shpinën, atëherë faktikisht ja ka kthi shpinën domethënë në urdhët e Allahut. Edhe respekton një person dytë që Allahu e ka bërë obligim ajo ta respekton burrin. Për ata pejgamberi sallallahu alajhi wasallam çka ka thonë? Nëse kish qenë e lejume ti shbo sejdë duke tjetër, do t'i kish leju Allahu me i bë sejdë gruas burrit. Më thonë grua do t'i bën sejdë burrit. Më thonë nëse gruaja e mëshme e respekton burrin e vet e fiton xhenetin, nëse burri është i mëshëm me respektin e nonës e fiton xhenetin. Por kundrazi nuk e respekton nonën e hub xhenetin, këton vetëm respektu gruaja, ke respekton më tepër gruajën se burrin. Sikur më thon, sikur ta kshnalon të kanë mi bostet do kish bë burri gruajës. Afton, jo e kundërta grua domethën burrit, që tregon domethën se është hub ajo
peshorja i ibadetit dhe peshorja e respektit. Për ata e tregon një rast, thot ka shku një person në një artari, prej artarive, që të blen nusja e tij ari. Thot nana e tij duke ja bardh fëmijën e vet 4 vjeçar thot në supët e saj. Dhe gruaja e tij duke nxjerr çallame dhe duke hyrë në dyqan, thot blen ari, sa blen thot 4000 euro ari blen. Pasi që blen arin duke e pa nana e tij, thot shkon dhe e shef një unos thjesht, e cila thot vlera e saj ndoshta ajo kon 80 euro. Domethënë shumë e vogël krahasim me ajo që ka blen. E thot ndërkohë e shin një unos edhe menën edhe, duke menduar se djali vet do t'i paguaj. Kur dali e jep djali 4000 euro për atë arin që e bleti nusi e tij, pastaj i thot shitsi ndalu pak se ki edhe një pagesë tjetër e cila 80 euro e ka marrë nana jote. Kthehet i bërtet nonës vet. Thot kush tha ti më e marrën ata? Kush dha leje ti më e marrën ata? Edhe nona vet habitet. Do të thot çka? Do të thon i jep përparësi gruas 4000 euro, 80 euro se po e merr nona vet, i thot ti je plak. Çka ki nevojë më ti për ari? Ti je plak, më ti ala ari ki më ble. Ai ka blen një unos thjesht, ka dhësi me si ka ble dhurat bashortës, ti blen një dhurat do të thon edhe nanës. Pastaj i thot i thot bashortja vet thot ej, lënja unozën se ajo na këshir fëmijën. Do të thon si shërbetore, më ja zbut zemrën se sillet mirë me fëmin tan. Edhe e merr e xhun atë unozën. Çka thot nusja po thot më able e djali jam po thot jo. Që deri dje e ka bardh vështërsi pas vështërsie, e ka rit, e ka ushqit 2 vjet qumsht, e kështu me radhë brenga, ka ardhur koha që mos të sakrifikon për një gjë të vogël, ku an hub baraziteti, ku hub ajo respekti dhe vend respekti i njerëzve dhe i kanë të kalu, do të thot kufit e Allahut subhanahu wa taala. Për ata pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha ala unabbiukum bi akbar al-kabair, aty tregoj për mëkatet më të mëdha që janë mëkatet shkatruese, tha al-ishraku billah, tha ti bësh shirk Allahu subhanahu wa taala wa uququl walidain, dhe të bëhesh do të thot mos të bëhesh përfillës i prindërve. Domethënë sillesh në mënyrë të keqe me prindrit, mos ti përfillish ata, është prej 7 mëkateve shkatruese, e cila me radhës pas shirkut që është mëkati më i madh rrezullin toksor. Për ata thot Ibn Hazmi thot në duke bo sherhot muslimin, ka thonë se janë bashku djetartë në një mendim se kanë obligative njerëzit të sillen me prindrit e tyre. Sjellja është obligative prej Allahu subhanahu wa taala. Kurse braktisja mos përfillja e tyre është prej mëkateve të mëdha dhe këta e kanë pruar konsenzus dietar të mëdhej, pra për këtë të cilët do të thonë e kanë braktis sjelljen e prindërve. Po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka treguar se respekti i prindërve vazhdon edhe pas vdekjes. Do të thotë nuk është vetëm se në vdekje, po edhe pas vdekjes, çka thon pejgamberi sa 3 gjëra janë të cilat edhe pas vdekjes tyre i shkojnë, njëra prej tyre është waladun salihun yad'u lah, nëse një fëmijë bën dua për babën e tij apo bën dua për nanën e tij, vazhdimsi do të thotë i shkojnë sevapët. Për ata i tha një person pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, o i dërguari i Allahut, a kam ndonjë bëmirësi un pas vdekjes babës tim? Tha po, duaja jote, istikfari jot, do të thotë lidhshmëria e familjes që i ka të afërmit familja jote. Nëse ti shkon, do të thotë bën nuk i kput lidhet familjare me migjallart, me hallët të cilët i ka baba jot të afërt, apo me shokët e tyre. Për ata pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë kur ndrojet Hatixha, thotë ke mish ja u shpërndaj ke thotë shoqëve të Hatixhit, ata ishin plaka ka 80-90 vjet. Thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se bën këta, tha kjo është për bëmirësi se ajo i ka pas shoqë. Domethënë kur t'ja respektojsh babës shokun, do të thotë faktikisht e ke respektuar babën tënd, edhe kur t'ja respektojsh familjen me këtë mënyrë të e ke respektuar, do të thotë babën tënd. E sidomos baba jot respektohet edhe para vdekjes, sidomos në pleqënire e shtyjet që thash, e jo siç ndodh tek ne, që tregoj një rast, është në plagë baba i vet, edhe ka dash domethënë ta çon tek shtëpia e pleqëve, edhe kur ka dal baba i vet pi shtëpia i ka marr diçeve. Edhe kur ka arritën të veni, ka thonë që bab, këtu e ki mirë, e ki nëzet, tu për kujdesin, këtu ki mjek, e ki këtë mirat. Para se me dali, thot baba i vetë, mere thot njënën qebe ti. I thot pëqeq, s'ka nevoj. Thot mere se ndoshta do të vjere koha, s'ki me pas qebe, mu mi dhaj 2, edhe kam shpas mundësi mi marrë 2 qebe, e ndoshta do të vjere koha, si mbjen ti mu, kanë me tru edhe thmit e tu, e ndoshta s'ki me pas edhe qebe, mere edhe këtë qebe.
Çka tregon kjo? Se tregon se ti si të sillesh, ashtu do të sillen, edhe është një send interesant se çdo send, çdo vepër të cilën e bën mundet që ajo ta fatzohet deri në ditën e gjykimit. Por se mos përfilje e prindërve, njëherë do ta kesh domethënë sprovën këtë dunjë, pastaj do ta kesh sprovën në ahiret, dhe kjo është e pame edhe në kohën e tonë të përditshme. Për ata thot, për me tregu dhe vlerën e madhe që e ka nana, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që e pyet sahabiu, thot ja Rasulullah, cili është më së shumti që duhet ta shoqëroj dhe më së shumti që do të bëj bëmirësi ndaj ti, cili person, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ummuk, nana jote. Pastaj tha cila, pastaj tha prap nana yte, dy herë. Pastaj tha kush, pastaj për treti tha nana yte. Pastaj tha kush, pastaj për treti herë, për katërti tha baba yt. Kjo tregon se nana ka një vlerë shumë të madhe, edhe pse respektimi do të jetë i barast mes nanës edhe babës, por hakun edhe sakrificën e ka më të madhe nana. Ka dosh me tregu pejgamberi se sakrifica është më e madhe tek nana, është prej në fillimin e lindjes, prej fillimin e fillimit të fëmijës derisa etapat e krijimit të fëmijës e deri në lindjen e fëmijës, pra ka vështirësi dhe mund më tepër se sa ka prindri, edhe pse edhe prindri është ai i cili do të thotë kontribon për fëmijën e tij. Për atë një ditë prej ditëve thot në haxh erdhi një person i cili e kishte bartot nonën e tij mbi supët e veta, i lodhur, i raskapitur, edhe e pa në mesin e tyre i cili ishte Abdullah ibn Omeri, djali Omerit radiallahu anhu, Omer ibn Khattabit, i cili ishte prej fukahave të mëdhej të Medinës. Ju afru ki personi, ki besimtari, dhe i tha, o i biri Omerit radiallahu anhu, i tha, a thuj kum dal hakut dhe ja kum kry obligimin nanën time të cilit e kum bart në shpinë dhe ja kum bo këtë haxhin në shpinë. I tha Abdullah ibn Omeri, tha i ki dal vetëm se për një natë të cilët nuk e ke lanë të fleje, apo një të qajtme, apo një të rëzume kur nanës tone i ka therë zemrën ato momente duke rëzu, as qatan nuk ja ki pagu e jo diçka më tepër. Do të thot çka? Për respektin e madh të cilët e ka, do të thot nona. Pastaj për në fund thot Abdullah ibn Abbas radiallahu anhu, thot duke komentu këtë hadithin, rida rab fi rida lwalidain, knaqësia Allahut është në knaqësinë e prindërve, edhe do të thot sakhatuhu fi sakhati lwalidain, edhe nënçmimi është, do të thot mos respektimi i prindërve është, do të thonë sikur se mos me respektu Allahun subhanahu wa taala. Tregon se thot tre sende janë të cilat Allahu subhanahu wa taala i ka lidh njëra me tjetrën, ka bo krahasim mes njëra me tjetrës. Thot e para është thot ta'atullahi wa ta'atur rasul. E para është çka? Nëse ti nuk e respekton Allahun, atëherë nëse nuk e respekton pejgamberin sa, nuk e respekton Allahun. Faman yuti'illaha wa rasul, ai i cili respekton Allahun dhe pejgamberin sa. Nëse nuk e respekton pejgamberin sa, atë nuk e ka respektuar Allahun. E për ata Allahu subhanahu wa taala ju ka thënë in kuntum tuhibbun Allah. Nëse ju me të vërtetë jeni që e dëni Allahun, fattabiuni, pa ndjekeni pejgamberin sa. Yuhibbukumullah, Allahu kam ju dash juve, pse ju e ndjekni pejgamberin sa, u yaghfir lakum dhunubakum, dhe t'ja falë mëkatet juve. Thot njëna thot nuk ka respekt të do të thot është ai i cili nuk e respekton pejgamberin sa, është njësoj sikur mos më respektu Allahun subhanahu wa taala. Pastaj ka thënë Allahu, ka thënë wa aqimus salata wa atuz zakat, falni namaz dhe japini zakatin. Ai i cili nuk e fal namaz nuk i pranohet edhe zakati, shkaku se këta dia shkojnë bashk. Pastaj ka thënë e treta është shukrul walid, shukrullah bi shukril walid, është falëndrimi Allahut ndaj falëndrimit prindrit, eni shkur li, falënderoni mua wal walidei, edhe prindrit e juve. Do të thonë falëndrimi Allahut shkon me falëndrimin e prindërve, edhe do të thotë namazi shkon njësoj me zakatin, po ashtu siç e ka prua edhe respektimi pejgamberit është sikur se respektimi në Allah. E lusim Allahun subhanahu wa taala që Allahu azza wa jall të na jep sinqeritet në veprat tona dhe të bëhemi prej tyre të cilët jemi të sinqert me prindrit e tonë në respektimin e tyre, dhe të bëhemi prej tyre të cilët Allahu subhanahu wa taala na ka hap një dyr prej derëve të xhenetit, që ai i cili i ka gjallë prindrit mundet ende me arrita derën prej derëve të xhenetit, por edhe nëse i ka ndru jetë ndonjërit nga prindrit, atëherë dera e
duas, dera e istikfarit për prindrit e tyre është hapur që vazhdimisht i shkojnë domethënë shpërblimet e tyre. E lutim Allahun subhanahu wa taala në fund që Allahu azza wa jalla na fal mëkatet, na bashkon me familjet tona, me baballarët tonë, me nënët tonë, me prindrit tonë në xhenetet e larta të Firdausit. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ju shpëlbeft. Nëse kemi ndonjë pyetje, nëse jo, me kaq po e përfundojmë ndalën e